është kjo ambient kështu në vendin ton, ju keni prek edhe skena tjera ndërkombëtare dhe jashtë Kosovës, jashtë Shqipërisë, edhe në Kroaci dhe vende tjera, dhe sigurisht e keni përjetu edhe atë ndjesin si është të dalësh në skenë në një shtet tjetër. Si që... Dhe ka bëni më së miri krahasimin me Kosovën. Vende tjera japin shumë rëndësi këti ushqimit shpirtënor, sepse në fund fundit investimi tek artistat ose tek institucioni është kthem në ushqim shpirtënor, që është shumë i nevojshëm për ne. Nuk është satisfakcioni vetëm çmimi material. Satisfakcioni materiale ka edhe ajo shumë, domethënien e vet, po shpirtënoria jashtë shumë çmohet. Prandaj ata investojnë në një teatr sepse teatri është pasqyr e një shtetit. Është një thanje që thonë nuk ka nevojë me shku me jetu me një popull me kuptu në çfarë niveli të stadit zhvillimit janë. Po thonë shija muzeit, teatrin edhe ti e vren. Prandaj unë kur po them që në kohën e okupimit ne kemi luajtur, kemi bërë gjitha vet, kanë qenë rrethanat e jashtëzakonshme. Sot nuk janë më rrethanat e jashtëzakonshme. Janë institucionet të cilat duhet mendojnë 365 ditë më për këtë ushqim shpirtënor. Edhe ti në shfaqje bile kemi një tekst që thonë më shumë ka sallat dasmave në Kosovë se teatro. Ideja kësaj pune është që ti duhesh me shëndru teatrin në një adresë, për nuk është rasti sepse është bën qendër, në qendër. Është kontakti i parë përveç të hujit, po edhe çdo njeriu është me teatrin. Kalohet ka qendra. Prandaj është e rëndësishme ajo ndërtesë. Edhe ti kur shkon edhe e shën jashtë se si kanë qasjen ndaj me atë subtilitet te ne, ky agresiviteti jon ballkanik përshfaqet jo vetëm në institucionet e kulturës, po gjithka. Mirë, po gjithmonë aktori tek ne që më kalon brenga është që shihet si pengesë. Aktori është një opozitar deri në vdekje. Edhe ajo është edhe funksioni i teatrit. Domethënë, edhe me qenë shoqënia shumë e zhvilluar, ne gjithmonë i kthyem të dukunia dhe i bim. Se aktori është një fëmijë që tregon kreç ka shtëpia, me sinqeritet, është një fëmijë i sinqert. Prandaj aktori nuk bën me urrejt, nëse flet në një periudhë, ai nuk është të fol direkt për çetë periudhë. Ai flet për gjitha fenomenet se kjo prekja ndaj aktorit, pse po fol, ose kjo paranoja institucionale kur njerëzit që punojnë në institucionet kulturës ose në institucionet tjera kanë njerëz ndëlohet, marrin pjesë atje 40.000 ndalesa. Prej kujt friksohemi? Kjo është shtëpia jonë, nuk kena çka u friksu. Këta jemi na. Bile pata një rast kur erdhi një kolege prej Rumanisë, dhe Rumania me vërtet ka një traditë shumë të madhe teatrore, me teatro që janë të 1800-shit, të ruajtura dhe të mirëmbajtura. Edhe kur erdhi tha, kuku sa po më lika përshtyp, sa i varfën qenë ka teatri. E tash në rrethanat kur jemi në rekonstruksionin e teatrit. Më thonë, unë besoj që teatri nuk marrohet për ditë. Marrohet një herë në 80 vjet, një herë në 200 vjet. Edhe teatrat që janë me renome janë marrë me ka 10 vite. Prandaj kemi një shans historike ta bëjmë një teatr të dinitetshëm, të operës, të baletit, teatrin kombëtar. E këtë kjo birokraci, këto qetash edhe dështoj edhe ajo procedura e pashë rastisht në televizion e operës dhe baletit. Do më thonë, jemi të hupë kohë ma shumë në strategjira se sa në gjëra konkret.